Esselamu Alejkum wa Rahmetullahi wa Berekatuhu. Të dashur shikues, jemi shumë të lumtur që jemi bashkë edhe sot në këtë projekt të bukur të Ramazanit. Sot për ne shoqja jonë do të na tregojë çka do të na mungojë nga Ramazani dhe si do ta festojmë Fitër Bajramin. Falënderimi dhe lavdërimi i takon vetëm Allahut xheleshanuhu, ndërsa selamet dhe salavatet qofshin mbi Muhammedin alejhi selam, mbi mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që e pasuan rrugën e tij deri në Ditën e Gjykimit. Bismillahi Rrahmani Rrahim. Ramazani ka qenë një muaj shumë i bukur dhe i bekuar për të gjithë ne. Do të na mungojë iftarët e përbashkëta me familjen, lutjet dhe dhikri, qetësia në shpirtërore dhe të dhe të gjithë momentet kur përpiqeshim të ishim më të mirë dhe të ndihmojmë të tjerët. Por edhe pse Ramazani po përfundon, ne mund t'i mbajmë vlerat e tij gjatë gjithë vitit. Duhet të vazhdojmë të falemi, të falim namaz, të lutemi, të ndihmojmë njerëzit në nevojë dhe të sillemi mirë me prindërit, shokët dhe të gjithë dhe të moshuarit. Kur vjen Bajrami, kjo kjo është një ditë gëzimi. Në Bajram, falemi dhe falënderojmë Allahun për agjërimin dhe lutjen e dhe lutjet e Ramazanit. Vizitojmë familjen, gjyshërit dhe miqtë për t'i dhënë dashuri dhe buzëqeshje. Ndajmë ushqim dhe dhuratë dhe dhurata me atë që nuk kanë, për të për të treguar mirësinë që mësuam gjatë gjatë Ramazanit. Themi me gëzim, gëzuar Bajramin. Allahu na i pranoftë veprat tona. Falënderojmë nxënësen për këtë këshillë shumë të bukur. Allahu ua pranoftë agjërimin dhe ju shpërbleftë për çdo gjë të mirë.